Ju kujtohet kur 20 vite më parë blemë një Benz, blemë një Benz për delegacionet, se e kërkonin ata që vinin. S'e kisha parë njëherë me sy, veçse kur kanë ikur miqtë. Çfarë bëri kur erdhi në pushtet? Dëgjoni ligësinë njerëzore. E thirri punonjësin, i tha: do të thuash që e ka përdorur Berisha Benzin. Jo, tha, s'e ka përdorur asnjëherë. E pushoi nga puna dhe ai ka emër e mbiemër, ai punonjës i ndershëm, sepse Benzi ishte në parkun e delegacioneve, jo imi, në Kryeministri. Kurse tani bllokon auditin, ka blerë dy Benze dhe një veturë tjetër që thotë ma bleu partia 500 mijë euro. Ka vilën 57 kate, 57 metra të gjata dhe miliarda të depozituar. Ç'është tuneli i Llogarasë? Tuneli i Llogarasë është kryekëput vepër e tij dhe don tani ta paraqesin si sherr me palën turke. Jo, mor, jo, është vjedhje e mirëfilltë e tij.